Përshëndetje të gjithëve. Shpresoj që të jeni të gjithë mirë dhe në këto kohë të vështira të kaloni momente të bukura me familjen tuaj. Shumë e rëndësishme që nga ana fizike dhe nga ana psikologjike të jemi akoma aktiv. Kështu që pak sport, pak muzikë ose pak kërcim, le të themi në përgjithësi të jemi pak kreativ, na ndihmon ta kalojmë këtë gjendje edhe më mirë. Kështu që unë ju uroj gjithë të mirat, plot kreativitet dhe ju përshëndes nga Vjena.